Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan deklaroi të mërkurën se krerët e grupit të Minskut nuk po arrinë të gjejnë një zgjidhje për konfliktin në rajonin e Kaukazit Jugor, Nagorno-Karabakh, dhe përsëriti se territori në fjalë I duhet kthyer Azerbajxhanit. Minsk üçlüsü Amerika, Rusya. Tre antarët e grupit të Minskut, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Rusia dhe Franca, vazhdojnë me taktikat e tyre që sjapin rezultat. Ktheuni të zotëve tokat e pushtuara, lërini njerëzit të kthehen në to, lërini të bëjnë ç'të duan në tokat e tyre. Nëse ka demokraci dhe të drejtat e njeriut në këtë botë, dhe nëse ju kanë zgjedhur të zgjidhni problemin që zgjat prej 30 vjetësh, atëherë ajo që duhet të bëni është të përfundoni negociatat dhe të ktheni tokat e pushtuara të zotit. Demokraci varsa, dhe siz de... Po të mërkurën, Azerbajxhani akuzoi Armeninë se u përpoq të sulmonte impiantet e tij të gazit dhe naftës dhe paralajmëroi me një përgjigje të fortë duke bërë që të rriten tensionet pavarësisht armpushimit të brisht të negociuar nga Rusia. Më herët gjatë ditës, ministri I jashtëm rus Sergej Lavrov deklaroi se Moska nuk bie dakord me qasjen e Ankarës ndaj konfliktit dhe theksoi se opsioni ushtarak është I papranueshëm. Ndërkohë, presidenti Azer Ilham Aliyev deklaroi se Turqia duhet të përfshihet në bisedime. Rajoni Nagorno-Karabakh I përket Azerbajxhanit në bazë të ligjit ndërkombëtar, por është I populluar nga armenë. Përplasjet e fundit në Kaukazin Jugor kanë rritur shqetësimin se Turqia dhe Rusia mund të përfshihen në të.